Rruga kombëtare Kardish-Delvin, e cila ka nisur të ndërtohet që në 2007 së bashku me tunelin e Skërficës, është hapur për qarkullimin e automjeteve. Ky akt i ri shkurton udhëtimin që lidh Tepelenën dhe Gjirokastrën me Sarandën, njëkohësisht rrit dhe sigurinë rrugore. Tuneli i Skërficës me gjatësi 1316 metra është një nëjlidhëse e rrugës Kardish-Delvin për zhvillimin e turizmit në bregdetin e jugut të Sarandës. Rruga Kardish-Delvin me një gjatësi prej 34 km që të mundësoj që udhëtimi nga Tirana drejt Sarandës të zgjas vetëm 3 orë. Por ministra socialiste njëkohësisht dhe deputetet të zonës nuk janë mjaftuar vetëm me prerjen e shiritit, por për t'i bërë shefin kryeministrit kishin organizuar zonën me këngë dhe valle. Madje kishin porositur edhe një grup polifonik për të marrë këngë për Edi Ramën.